Partizani vazhdon ndërtimin e skuadrës së re në përpjekje për të arritur dy objektivat e sezonit të ardhshëm, fitimin e kampionatit dhe kupës. Këtë radhë klubi kuq ka prezantuar zyrtarisht futbollistin më të mirë në 4 vitet e fundit në Superligën e Kosovës, Mentor Xhdrella. 25 vjeçari shihet si një përforcim i goditur në repartin ofensiv, si një nga pikat më problematike të sezonit të shkuar. Me skuadrën e Partizanit kam pas kontakte edhe më herë, ndërsa me skuadrën e Skënderbeut kam pas kontakte, por asgjë nuk ka pasur konkret, do të thonë vetëm bisedime ka qenë. Objektivat e klubit janë mjaft të mëdha dhe kjo është arsyeja që kam vendos. Ndërkohë tekniku Shpëtim Duro në lidhje me tratativat me disa emra të spikatur të kampionatit shqiptar, ka për të ditur se Partizani do të ofrojë në skuadër vetëm ata futbollist ku pozicionet janë bosh. Ata janë futbollist shumë të mirë që unë i preferoj sepse nuk është problemi, po është problemi që në një nga ato nuk më duhet momentalisht sepse kemi shumë futbollist në ato pozicion. Mentor Xhdrella në sezonin e fundit u aktivizua me Dritën e Gjilanit, ndërsa ka mbrojtur edhe dyherë ngjyrat e kombëtare të Kosovës në miqësoret me Turqinë dhe Senegalin. Deri tani te Partizani pas ardhjes së trajnerit të ri, janë afruar 5 lojtarë, ndërsa janë larguar 6 të tjerë.